Drejtori i policisë rrugore Dimitraq Ziu në një prononcim për mediat ka folur për pajisjen inteligjente që do vjedhë disa akse për të kapur shoferët e papërgjeshëm. Ai tha se kjo është një pajisje që identifikon kundravajtësin edhe jo personat e tjerë që janë në mjet. Sipas tij, kjo pajisje do vendoset vetëm në mjet, bëhet kolodimi i mjetit dhe pajisjes, vendoset për shembull 90 km dhe kap çdo makinë që lëviz mbi 90 km. Është pajisje që identifikon kundravajtësin, personat e tjerë që ndodhen në mjet apo në këmbë. Nuk identifikon, pasi vendoset një mask mos të identifikuar dhe ky identifikon vetëm personat të cilën kanë lidhje me shkeljen. Kjo pajisje është dedikuar të vendoset vetëm në mjet. Bëhet kolaudimi i mjetit dhe i pajisjes në varësi të sinjalistikës. Për shembull këtu jemi me 90 km në orë, ajo vendoset me 90 dhe çdo shkelje e norma të lejuara mbi 90 konsiderohet shkelje dhe i kap. Në mënyrë automatike kap shpejtësinë, rrypin dhe celularin. Në bashkëpunim me drejtorinë e transporteve kemi të dhënat e dosjes së çdo drejtuesi mjetit i cili ka vendosur adresën e banimit. Po krahas kësaj desha të theksoja që kjo pajisje dhe procedura e punës e miratuar me procedura standarde nga drejtori i përgjithshëm përcaktojnë qartë rregullat që do të thotë nga momenti konstatimit të shkeljes, printimi i gjobës dhe të gjitha shkeljet të cilat do të jenë me mas plotësuesi të tretjes lejes drejtimit do të shpallen alert. Dhe në të tilla raste policia do të vijë në ndihmë brenda fatit një mujor që ka sipas kodit procedurës administrative që kundravajtësit marrin dieni dhe paraqitet të japin shpjegime pranë strukturave të policisë do të jetë në alert. Dhe brenda këtij afati, nëse policia do ta konstatojë këtë, do t'i jap një mask këshilluese dhe do të drejtojë drejt strukturave të policisë rrugore.